بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسولنا صلى الله عليه وسلم فلندريم ذي الأفدات اتاكوين الله تفوشي بلوت أتا فلندريم ذي فتن فريتي فالي ذنديم كركويم تندروا أرميك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتاكوهم بأميسيون تون ترادس نواجد أميسيون تون تون për qëndrimin e fejë. Sonte, me lejën e Allah o të fuqiplot do të flasim për qëndrimi në rrugën e drejtë. Të ndruar blazër dhe, dhe motra. Sa rëndësit ma dhe ka që, njëri, që një njëri, respektivisht një besimtar, të ecë dhe të jetë jet brenda binarve rrugës e drejtë, po aqë rëndësi ka që njeriu të jetë i qëndrueshëm në rrugtimin e tij në këtë rrugë të drejtë. Andaj ne do të flasim sonte për qëndrueshmërinë e ecjes në rrugën e drejtë. Dashuria ndaj kësaj rruge. Jemi të vetëdijshëm dhe në qysh nga emisioni i parë i këtyre serive të emisioneve kemi fol për rëndësinë e madhe të përqëndrimit në fe. Sa rëndësi të madhe dhe jetike për një musliman ka qëndrueshmëria në rrugën e drejtë. Besimtari i sinqert, besimtari i devotshëm, gjithnjë e ka preokupim qëndrueshmërinë e tij në rrugën e drejtë. Gjithnjë shqetësohet se a mos vall ka lajthitur apo ka devijuar nga binaret e rrugës së drejtë, e cila është rruga e vetme, e cila e shpijen njeriu tek Allahu te baraka wa taala. Kur i kthehemi në aktualitet dhe shiqojmë gjendën aktuale dhe faktike e cila i rethan sa muslimanët, Kuptojmë dhe mësojmë se muslimanët, respektivisht shoqërit muslimane sad, janë të rrethuara gjithandaj me momente të vështira, me trazira, me sprova, me momente krize. Dhe gjitha këto vijnë si rezultat se shoqërit muslimane ose kanë lajthitur nga aspekti se janë zhytur në knatsit e kësaj bote ekstremisht, ose kanë lajthitur dhe kanë devjuar nga aspekti se janë bë robër të epshit dhe pasioneve të tyre, të dhe epshi i tyre ata i udheq e jo mësimet hynore të ndritura nga Kur'ani i famullart dhe nga mësimet profetike të pejgamberit alayhis salam. I dërguari ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka para lajmëruar se vin momente të vështira në kohën e fundit, në akhir zaman. Vin momente të vështira ku ai i cili provon ti përmbahet denjësisht mësimeve dhe principeve islame e ka më vështirë se sa a i cili e mban gacën e zjarë në dorën e ti. Thëtë pejga mbira e lësan, el Al qabidhu ala dini hi, kel qabidhu ala lë gjembri. Do të vjen një ko, a i cili bën përpjeke tjetë i përkushtuar në fejnë e ti, është si kurse me, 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 bar, me imbartë me mbajt në dorën e ti, me i vu gacat e zjarit në dorën e ti. A që është të vështirë. Nga trazirat dhe momentet të vështira të cilat e rëthojnë botën respektivisht shoqërit, shoqërit muslimane. Po ashtu, dëshiroj të përmendi një fakt tjetër, shumë më rëndësi. Dhe fakti është se gjitha këto ndryshime dhe i tërë marifeti, i tërë marifeti, që robit tjetë i përqëndruar dhe të këtë qëndryshmerin e ti, stabile, në rukëtimin e ti, në rrugën e drejtë, të ka lal, është që aj në rralë të partë të kujdeset për zemrën e ti, dhe që zemrë e ti tjetë si duhet nga se aj është e prori i cili i udheq të tjerët. Kuremi të këqështja e zemrës, pejgamberi a.s. në ka paralajmru po ashtu se zemra e robit përjeton ndryshime të shumta dhe të shpeshta. Thot për e sallallahu aleyhi sallem, le kalbu për në Adem, është dë nënqilabën min e lëqidri i dhe së të gjmaat gale janë. Thot zemra e birit Ademit, pësë ndryshime të shpejta dhe të shumta. Thot njështu sikur se, uji i cili duke vluar, kur mbrin temperaturën maksimale, lëviz dhe vlon. Ashtu zemra përjeton ndryshime të shpejta dhe të shumta. Andaj duke i ditur këto fakte se njeriu respektivisht zemra e birit Ademit vazhdimisht i ekspozohet rreziqeve, Në anën tjetër duke ditur se jetojmë në një botë e cila është e rrethuar gjithandej me trazira, me sprova, me fitne, duke ditur se knasit e botës dhe epshi vazhdimisht nga të dy anët e atakojnë robin. Atëherë kujdesi, kujdesi që muslimani të jetë tërkohën brenda binarve të rrugës së drejtë duhet të jetë maksimal. Premëshirës Allahut fuqiplot është se Allahu ynë i dashur jalla wa ala nuk na kalon neve pa mësime. Nuk kemi pa udhëzim. Allahu dërgoi Kur'anin, e dërgoi Muhammedin alayhis salam ku nëpërmjet gjuhës së tij të ndritur neve, nëse i kemi parasysh mësimet dhe principet e Islamit, nëse i kemi parasysh këshillat dhe porositë e Kur'anit dhe të pejgamberit e Islamit, me lejen e Allahut do t'ia ja dalim të jemi të qëndrushëm brenda binarëve të rrugës së drejtë, do t'ia ja dalim që në rrugtimin ton të arrim në finale ku do t'i prekim ja majat e gjeneteve, ku do të fitojmë ja knatsin dhe mirësit e Allahut fuqi plot inshallahu taala. Dëshiroj të përmend disa prej udhëzimeve praktike që neve vëna ndihmojnë që çdo herë të kemi brenda binarëve të rrugës së drejtë dhe neve vëna ndihmojnë që të kemi qëndrueshmërinë dhe stabilitet, stabilitetin e duhur brenda kësaj rruge. Udhëzimi i parë praktik nëse dëshirojmë të jemi brenda binarëve të kësaj rruge dhe të kemi qendrshmërinë e durr, është të qasemi Kur'anit me seriozitetin dhe qasjen më të madhe. Qasja jonë për balë Kur'anit duhet të jetë me seriozitetin maksimal. Të ndruar vëzër dhe modra. Kur'ani famlarët është udhëzimi më praktik i cili neve në ndihmon që të dim se jemi brenda binarëve të rrugës e drejt Kurani është aj i Allahot i cili aj i cili kapët për te fort as njëherë nuk ndin dhe nuk përjeton kriza nga se nuk din të këputet këllitar nëse, nëse ne jemi kapur fort për litarin e Allahut. Allahu dhul gjelal bënë thirje në surën Ali Imran, thët, wa atasimu bi Dhe jo të gjithë ka puni fort për litarin e Allahut, ka puni fort. Kurani nuk është një litar në të kuptimin, mirë për kjo është thirje figurative, të kapemi fort për përësit dhe udhëzimet e Kurani. Kur Kurani është ajo drita më e madhe e cila neve na mundson që ne të rkohën, të vrejmë dhe të shiqojmë qartë, në mënyrë shumë të qartë. A thua vallë jemi brenda binarëve të kësaj rruge të drejtë. Dhe Kur'ani është ai udhëzimi praktik që neve vazhdimisht na motivon që ne ta vazhdojmë këtë rrugtim, që të kemi qëndrueshmërinë drejt kësaj rruge, ta duam këtë rrugë. Se njeriu kur moliset, njeriu kur kur njeriu i humbet vullneti për rrugtimin në këtë rrug, atëherë aty ju ka zbehë edhe dashuria për këtë rrug. Një njeri i cili është stabil dhe e ka që ndryshmerin e duhur në rukëtimin e ti drejtë saj rrugë, a i po e dënë këtë rrug. Ne nuk duhet të lejojmë që të nëzbet dashuria për rrugën e drejtë. Ne nuk duhet të lejojmë që të nëzbet dashuria për gjennetet. Pikrisht Kurani, është a i udhëzuësi praktik më i fuqishëm i cili të gjitha këto na dhuron Kurani është ai i cili neve na bën që të ndihemi krenar Kurani është ai i cili neve na na jep mbështetjen dhe na i forcon zemrat tona në këtë rrugtim Kurani është ushqimi më i mirë është udhëzimi më i mirë i cili neve nuk na nuk na lejon që ne të mbesemi, të mbetemi në mes të rrugës, mirë po Kur'ani na jep gjithë energjinë e duhur që ne të vazhdojmë rrugtimin ton drejt Allahut te barekuhu teala. Qoftë duke na korrigjuar tërkohën se si jemi brenda binarëve të kësaj rruge të vërtetë, qoftë duke na motivuar që të kemi qëndrueshmërinë dhe energjin e duhur deri sa të në finale dhe të prekim majat e xheneteve inshallah taala. Udhëzimi i dytë praktik, i cili na ndihmon neve që të jemi brenda binarëve të rrugës së drejtë dhe njëkohësisht na jap motivin që të kemi qëndrueshmërinë dhe stabilitetin që të jemi të përqendruar në këtë fe, deri sa të arim në gjennetet e Allahut me lejnë e ti, është ti përmbahemi në mënyrë strikte shëriatit Allahut dhe të bëjmë vepra të mira. Dy gjera. Përmbajtja jonë në mënyrë precize për balë shëriatit Allahut si dhe veprat e mira. Muslimani për muslimanin nuk ka ligj tjetër pos ligjit Allahut. Për muslimanin nuk ka ligj më të ndritur dhe më kuptim plot se sa porositë e Kur'anit dhe të Muhammedit alayhis salam. Andaj këtyre duhet të përmbahemi në mënyrë precize, në çdo gjë të madhe dhe të vogël, në gjitha të gjitha sferat e jetës tonë, si dhe për kushtimin maksimal për veprat e mira. الله تبارك وتعالى في القرآن فملاط من سورة إبراهيم ثد يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويدل الله الظالمين ويفعل ما ويفعل الله ما يشاء الله يفرصن الله ويب فرصن بجثة جثة بسم تارف ما في عالنا فرتيت ما في عالنا لا إله إلا الله نكد بدن بدن يتر që i bije. Besimtar të vërtet, nëse i përmbahen ligjit Allahot, shëriatit Allahot, i përmbahen Kur'anit dhe mësimeve të pejga mërë të esam, ata do t'jen të mbështetur dhe të forcuar edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, edhe në momentin e vdekjes, edhe në atën e vorit, edhe në jetën e varezave, edhe në rinjallje, deri sa ata të rahatohen përfundimisht në gjennete. Kështë përmtimi Allahot wa yudillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ndërsa ata të cilët janë të padrejt, në këtë rast nuk i përmbahen dhe nuk i, nuk i përmbahen ligjit Allahut. Nuk nuk i përmbahen mësimeve dhe principeve islame. Në çdo gjë të vogël dhe të madhe, ata janë të padrejt, ata janë zullumçar. A ka më zullumçar se sa ai i cili u akthen kthen shpindën mësimeve të Zotit? A ka njeri më më të padrejt ai i cili se sa ai i cili i braktis mësimet e Zotit? Praktikë Kur'anin dhe mësimet e pejgamberit e sasam, për ta Allahu xhël, thot, Allahu të tillet i lajthit dhe vepron me ta çfarë ai dëshiron. Një udhëzim tjetër praktik i cili neve na ndihmon që tjemi të kemi të përqendruar në rrugën e drejtë, që të kemi dashurin të kohën maksimale për këtë rrugë, për këtë rrugë është kur ne meditojmë dhe mendojmë rrëth jetës se pejgamberve, e studiojmë jetën e tyre dhe marim jetën e tyre yrnek dhe shëmbëltyr, model të jetës tonë. Kjo është ozimi i tretë praktik. Jeta e pejgamberve të Allahut, respektivisht studimi dhe njohja e jetës e tyre, neve duhet të nashërbej që ne ata ti kemi model, ti kemi shëmbëlltyr në jetën tonë. Për ndryshe, nëse ne i qasemi jetës se të dërguarve të laud, nëse ne i qasemi jetës se pejgamberve të zotit, vetëm nga aspekti historik, atërë ne nuk dhëtë përfitojmë asgjën nga jetë atyre. Mirë po, qasja jonë për jetën e tyre, për historinë e tyre, Duhet të jetë nga aspekti që ne ti kemi ata shëmbëltyrë. Që ne në momente të ngjajshme apo të përafërta, sikur ata që kanë përjetuar momente të vështira, ne të kemi të njëjtin qendrim sikur ata e kanë pas. Ti kemi shëmbëltyrë dhe model në jetën tonë. Allahu te bareku ve tala këtë kërkon nga ne në Kur'anin famlar. Jetin 1920, në ajetin 120 në kapitullin Hud, Allahu kërkon një gjë të tillë, duke thënë: "Wa kullun alayka min anba'i ar-rusuli." O Muhammed, ne ty po të sjellim rrëfime një nga një nga jeta e të dërguarve më herët. Ne po të sjellim rrëfime dhe ngjarje nga jeta e pejgamberëve. Ma nuthbitu bihi fuadak. Pse po të sjellim këto rrëfime dhe këto ngjarje? Me qëllim që ta forcojmë zemrën tënde, me qëllim që ti të gjesh kurajon dhe të motivohesh në vazhdimin e misionit tënd, nga se edhe ti je njëri prej tyre. Wa ja'aka fi hadhihi al-haq. Dhe këtu në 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 mesin e këtyre ndodhive dhe ngjarjeve, këtu është edhe e vërteta. O ma wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Dhe kjo për ty dhe për besimtarët duhet të shërbejë si këshillë dhe për kujtim, edhe për ty dhe për besimtarët. që i bie ne në Kur'anin famlart, kur i lexojmë ngjarjet dhe rrëfimet e pejgamberëve të Zotit, ne në radhë të parë e gjejmë një mbështetje. Suportohemi. Gjejmë kurajën dhe forcën të motivohemi që të vazhdojmë rrugtimin tonë te Allahu dhe Xhelal. E para, e dyta, e kuptojmë se kjo është e vërteta. E treta, mau'idha, Këto rëfime dhe këto njarje për ne janë kshila. Janë nasihat. Shumë më nëndësi. U adhik dhe katërta ne përkujtohemi. Momente kur, ndoshtë të ndonjere kriza dhe ata ku është i fëqishëm, në moment kur e, kemi humbur e për një moment kur kujtojmë një njarje të caktuar nga jeta një pejgamberit zotit, ne përkujtohemi. Nga se sprovat që ata i kanë prijetu, kanë qenë shumë më të mëdha të sa që së provat ne mund të përjetojmë. Po ashtu, Allahu të barë këva të ala, krejt këto ajete, krejt këto i ka zbritur, me qëllim që pejgamberi të motivohet të gjenë forcen, të ketë mbështetje, atë mbështetjen e brendshme me shpirtrore, që ajtë vazhdan misionin e ti, kër Allahu të barë këva të ala ka sjellur shumë të regjime, në edhe në misionet e kaluara, kemi sjellur tregimin e Nuhit alayhiselam, tregimin dhe tregimin nga, nga jeta e Ibrahimit alayhiselam, tregime nga jeta e Musajit alayhiselam, tregime nga jeta e Ibrahimit alayhiselam, gjitha këto kanë qenë si referencë për pejgamberin ton sallallahu alaihi wasalam që ai të ketë vullnetin të gjen forcën dhe energjinë, që të vazhdoi të vazhdon misionin e tij në rrugtimin e Allahut dhe në përhapjen për hapjen e këtij misioni, për hapjen e fjalëve Allah të Allahut te bareka ve Ne do të ndalemi këtu, do bëjmë një poshim të shkurtër, me pas inshallah do të kthehemi në pjesën e mbetur të emisionit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi të ndëruar. U këthy sërish në pjesën e mbetur të emisionit, për gjitha ta të cilët eventualisht janë kyqur me vënes, jemi duke folur sonte për për qëndrimin në rrugën e drejtë. Jemi duke folur se sa rëndësi të madhe ka njeriu të jetë brenda binarëve të rrugës së drejtë, po aq rëndësi të madhe ka që njeriu të ketë qëndrueshmërinë dhe stabilitetin e kërkuar në rrugtimin e tij në këtë rrugën e drejtë, deri ta në takimin me Allahun te bareka ve taala. Tham në fillim të emisionit, se koha e vështirë në të cilën jetojmë, e cila karakterizohet me trazira, me sprova, pastaj atakët që ndodhen edhe prej epshit, edhe prej knasive të kësaj bote, e bëjnë njëri që aj të zbrapset, e bëjnë njëri që ndo njëherë aj të dërzohet para një sprove apo para një sfide, e bëjnë njëri që në momentet të saktuara të humbë shiqimin e qartë nga mjegullirat që ndodhin si rezultatit razirave, duke patur parasyshe dhe faktin tjetër se zemra njëriut vazhdimisht pësën ndryshime nga se nuk ka një gjendje konstante, atëherë kemi pa po të arsyshme që të cilim disa odhëzime praktike, të cilat odhëzime i kanë cilu djetarët islamë që ne këto udhëzime praktike ti kemi parasysh nga se këto do të na ndihmojnë neve në rrugtimin ton drejt Allahut te bareku te Tham udhëzimi i parë praktik i cili neve na ndihmon njëkohësisht që ta dimë se jemi brenda binarëve të rrugës së drejtë dhe na mundson që të kemi vazhdimsi dhe qëndrueshmëri në rrugën e drejtë është Kur'ani i famlart, respektivisht të kapurit për Kur'anin i të kapurit fuqishëm. E dyta, përmbajtja ti përmbahemi shariatit dhe rregullave islame, ti përmbahemi rregullave të Kuranit dhe të pejgamberit e sam, si dhe veprat e mira. E treta, të meditojmë dhe të analizojmë duke studiu me një qasje shumë studioze jetën e pejgamberëve të Allahut, me qëllim që ata të jenë për ne shëmbëlltyrë dhe model. Nga se ata janë më të zgjedhurit e Zotit. Dhe në këtë rrugën e drejtë janë po ata të cilët kanë përjetu sprovat më të rënda. Dhe janë ata të cilët kanë arrit që me faqe të bardhë me dinitet t'i dalin në fund me sukses dhe me faqe të bardhë gjitha këtyre sprovëve. Por ata ata duhet t'jen modeli jynë, duhet t'jen shëmbëlltyra jynë. Udhëzimi i radhës, udhëzim praktik i radhës, i cili neve ne në ndihmanë, që të kemi qëndrshmërinë e duhur në rrugën e drejtë dhe të kemi atë dashurinë e duhur për këtë rrugë është duaja. Duaja, lutja është një element dhe një faktor shumë i në rëndësishëm që ne të kemi edhe dashurinë e duhur për këtë rrugë, të mos na vënitet e të mos na zbehet dashuria për rrugën e drejtë, si dhe të kemi atë tempun e duhur të ecjes ton, nga sa ne jemi duke ecur në rrugën e drejtë dhe të mos ndalemi, të mos lajthitemi, të mos defijojmë në këtë rrugë. Allahu të barë këva të ala, kur fletë për besimtar të përkushtuar në Kur'anin famlart, Allahu dhul gjelal, kur i numran disa prej virtyteve të besimtarve të përkushtuar, a i numran edhe lutjen dhe doan në mesin e, në mesin e virtyteve të këtër besimtarve. Allahu të baraka wa ta'ala në surën a, a, Ali Imran ajetin të të thët, la të zikullu ba'da idh hedajtena. Allahu të citan lutjen e besimtarve të përkushtuar, si virtyti të tëre, besimtar të përkushtuar e kanë breng dhe thonë në lutjen e tëre. Rabbena, o zotë jonë, la të zikullu mos në i devjo dhe mos në i zbraps zemrat tona ba'de idh hedejtena pasi që na ke udhëzu në islam është breng dhe shqetsimi besimtarve që ata tjen të vazhdojnë tjenë të përqendruar tjenë stabil në rrugën e drejt dhe tërkuhon ata luten që zemrat atyre tyre të mos devjohen që zemrat atyre tyre të mos lajthiten pasi që Allah o t'i këtë udhëzuar Do të thotë ne mësuam nga ky ajet se Allahu te bareka ve taala kur i përmend besimtarët e përkushtuar përmend se prej virtyteve të tyre është se ata tërkohën lutën, andaj edhe ne do të bëjmë dua, duhet të lutim Allahun dhul xhelal që Allahu të na mbron besimin ton. Që Allahu të na ruan udhëzimin ton. Që Allahu të na shton udhëzimin ton në rrugën, në rrugën e drejtë. Ose e kemi ajetin ti në surën Bekare, ajetin 250, po ashtu Allah dhul Gjelal, përmend se prej virtyteve të besimtarve, është se ata lutën për imanin dhe besimin e tëre, për udhëzimin e tëre, Allah dhul Gjelal thëtë, Rabbena efri galejna sabran, wa thëbbit akdamena. O zotë jonë, në mbush njeve me sabër dhe durim, kemi durimtar në rrugën e drejtë, wa thëbbit akdamena, dhe na i forco zemrat tona, na i forco këmbët tona, na bë të qëndrushëm në këtë rrugë. Mos lejo që të devijohemi, që të lajthitemi, që të zbrapsemi, që të dorëzohemi. Afrig alejna sabran. Na mbush neve me plot sabër, me plot durim, nga se durimi dhuron qëndrushmëri. Durimi sjell stabilitetin. Durimi të bën që ti të jesh i qëndrushëm dhe të ecësh në këtë rrugë. Durimi të bën që ti ta duash këtë rrugë deri sa të takosh me Allahun dhe të knaqesh me knatsit e gjenneteve me lejnë e ti që aj i ka pregaditur për ne. Andaj, duaja duhet tjetë një element shumë i rëndësishëm për ne që ne vazhdimisht e lusim Allahun të barë këva tala ta që aj të na forcoj dhe të na shton udhëzimin në rrugën e ti insha Allahu të ala. Udhëzimi praktik i radhës është përmendje Allahut të barë këva tala. Ta nuk ka dyshim se edhe përmendja e Allahut është një prej elementëve, elementeve dhe një prej udhëzimeve praktike shumë të rëndësishme që e ndihmojnë robin në të njëjtën kohë që ai të jetë brenda binarëve të rrugës së drejtë dhe e ndihmojnë robin njëkohësisht që ai të ketë forcën dhe energjinë e duhur që ai të ecë dhe të vazhdon në rrugën e drejtë. Foth Allahu te bareka ve taala në ajetin 45 në surën Enfal, Ja ju helledhine amenu, i dhe lëkitum fi e ten, feth botu, Oje besimtar, kur takoheni me palen tjetër, me armikun tuaj, a jeti vletë për gjendje lufte, mirë po a jeti mund të marim në aspektin e përgjithshëm, gjithshëm, vëdhë Përmendeni Allahun shumë, kujtojni Allahun shumë. Dhe të thotë, përmendje Allahot, madje shumë, është nevoj përmanente e robit. Andaj robi ka nevojë që ta përmendë ta kujton Allahun tërkuan me qëllim që Allahu t'i shton udhëzimin dhe ta forcoj atë në rrugën e drejtë. Udhëzimi praktik i gjashtë më radh është se çdo njeri prej neve që jemi pjestar të kësaj rrugë, inshallah ta'ala ne gjithë jemi ata të cilët jemi duke ecur në rrugën e drejtë, siratul mustaqim në këtë rrugën e drejtë që Allahu e përmend në kapitullin e parë të Kuranit që gjithë ne e dimë ihdina's sirata'l mustaqim o Zot na udhëz në rrugën tënde drejt, të drejtë sirata'l ladhina en'amta aleihim në rrugën e atyre të cilët ti vazhdimisht i ke beqatur me mirësitët e, e tua me mirësitët e tua gheril maghdhubi aleihim wala dhallin mos lejo që ne të shmangemi nga kjo rrugë e drejtë e të bëhemi sikur ata që ti e zbritë hidhrimin e ta ambita apo të jemi atyre të humburve që ti nga hidhrimi yt i ke humbur ata. Udhëzimi praktik i radhës është që ne për këtë rrugë do të jemi shumë të interesuar, do të jemi kurioz, do të jemi kurështar, që tër kohën të jemi kurështar se jemi brenda kësaj rruge. Se nuk kemi dalur nga binarët e kësaj rruge se nuk po lajthitemi dhe nuk po devijohemi, tërkuan do të jemi kurështar për këtë gjë. Duhet ta duam këtë rrugë. Nga se ne jemi ne e dim dhe jemi të bindur se kjo është rruga e vetme e cila neve na shpihet drejt Allahut. Kjo është rruga e vetme e cila neve na çon te xhenneti. Andaj, si të mos jemi kurështar, ko pas kohën e tërkuan duhet ta kontrollojmë vetveten tonë. Duhet të korrigjojmë veprimet tona. A mos vallë? Kemi lajthitur, A mos vallim i larguar nga binaret e kësaj rruge. Ndodh që ndonjëherë gjatë etjes ton, gjatë rrugtimit ton të ndalemi. Ndodh të çalojmë. Ndodh të na energjia. Mirë, por nuk duhet të lejojmë asnjëherë të largohemi prej binarëve të kësaj rruge. Se po u largum nga binaret e kësaj rruge të drejtë, po u lajthitëm, atëherë ne nuk e dim se si do të përfundojmë. A do të përfundojmë si kur ata të cilët Allahu e zbriti hidrimin e tyre mbi ta për gjithmon, apo do të përfundojmë nga i të humbur për gjithmon dhe Allahu pashtu po do të nadenaj. Andaj, kureshtja jonë duhet të jetë tërkohën e freskët që ne të jemi të kujdeshëm, a thua valë jemi brenda, jemi brenda, kësa i rude, kësa rrugë, për ata musimanët tonë të parë të mirë, gjeneratat e hershme, e kanë pas tërkohur të shkëtim këtë gjë e ktheu nese shekën under al-maut ehlu al-kalam thon njerëzit që më së shumti në momentin e vdekjes kanë qenë në hamendje kanë qenë në konfuzion në momentin e vdekjes duke dërvdhur shpirtin allahut kanë qenë ata të cilët janë marrur me apologetik kanë qenë ata të cilët nuk kanë qenë kurështar, sa kanë qenë gjatë jetës së tyre në këtë botë se A janë brenda binarëve të rrugës e drejtë apo kanë dalë prej këtyre kornizave? Nuk kanë qenë të interesuar që ata të jenë brenda dritës së Kuranit dhe mësimeve të pejgamberit e sa. Por ato në momentet e vdekjes, Allahu te bareku ve i ka dënu këta njerëz dhe kanë qenë konfuz, kanë qenë konfuz për sa besimtarët tërkohën janë kurështar, tërkohën e ruajnë me gjelozi për kacinë e tyre, për kacinë e tyre, identitetin e tyre, se ata janë brenda binarëve të rrugës së drejtë. Udhëzimi i radhës, udhëzimi i radhës praktik është se prej neve kërkohet që të kemi edukat edukat strikte që ne të edukojmë vetveten tonë në aspektin e besimit në katrafsh kur them në katrafsh kam për qëllim në rafshin që ne të kemi gjatë ecjes ton të ka Allahu të barë këtala, gjatë ecjes ton në rrugën e drejt, të kemi edukatën, eduhur në aspektin e besimit, për balë këtyre mekanizmave, për balë këtyre elementeve, apo për balë këtyre udhëzimeve praktike që neve në ndihmojnë që ne të kemi të qëndrushëm, dhe të kemi tempon eduhur gjatë ecjes ton të ka Allahu subhanahu wa tala. Dhe të kujdesemi për tërbijen ton, për edukatën ton, e mos të lejojmë që të jemi neglizhent. Udhëzimi i radhës praktik në këtë aspekt është se as një herë nuk duhet të lejojmë që t'na zbehet bindja për këtë rrugë se kjo është e vetmja rrugë e drejtë dhe s'ka rrugë tjetër. momentin kur robit i zbehet bindja dhe ai nuk është i sigurt se është në rrugën e drejtë, atëre ky njeri është shkatruar. Element shumë i në rëndësishëm që neve na ndihmon të rkuon të jemi stabil, ta duam këtë rrugë është bindja dhe siguria jon e pa luhatshme në këtë rrugë, se vetëm kjo është rruga e drejtë. Se ti je duke ecur në rrugën e drejtë. Për ato Kurani subhanallahu flet për të dërguarit e Zotit sa kanë qenë të sigurt të të bindur. Kur Musa alayhis e pasë se faraoni me ushtrinë e tij ishte vërsulur pas tij, dhe ai ishte me popullin e tij i parë matosur, para vetit e kishte detin e kuq, prapa e kishte ushtrinë gjakatare që ishin vërsulur pas tij dhe popullit të tij ata të cilët nuk ishin të sigurt e të bindur se Musa i a.s. është rruga e vërtet drejtë Zotit, filluan të shfaqin dyshimet e tyre. Mirë po Musa a.s. ishte i sigur dhe i bindur së është në rrugën e drejtë. Kur fillun ata të hamendurit, kur fillun ata të se kishin besimin e dyshim të thonë, në kapi armiku, filluan të përhapin panik, Musaja a.s me sigurinë dhe bindjen më të madhe, tha: "Kalla inna ma'i rabbi." Asasi nuk do të ndodh, ne nuk do të kapemi. Nuk do të na kap armiku. Nuk do të na fut në grushtin e tij. Inna ma'i rabbi. Un kam me vete Zotin tim se yahdin, ai do të më udhëzoj. Andaj element shumë i rëndësishëm për mua dhe gjithë ju miq të ndëruar, që ne të kemi tempon dhe ecjen dhe vazhdimsinë e durr në këtë rrugë që tjemi të të qëndrushëm është që tjemi të të sigurt dhe të bindur se kjo dhe kjo është vetëm rruga e vërtetë. Nuk ka rrugë tjetër të drejtë dhe nuk rrugë të vërtetë përpos kësaj ashtu sikur se ishte edhe pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam. Për asnjë moment i dërguari ynë nuk e ka humbur bindjen, nuk ju ka zbe siguria dhe stabiliteti i ti, tij se ai është në rrugën e drejtë dhe ai është në rrugën e vërtetë. Një qështë tjetër e cila në ndihmon në këtë aspekt që ne të kemi që e duhur në këtë rrug, është se prej neve kërkohët të kemi durim, të kemi durim dhe të kemi përkushtimin e duhur në këtë maraton të gjatë, kështu po shprehem. Se ne jemi tani duke ecur në rrugën e drejtë. Kjo rrugë e drejtë është e gjatë. Sa është e gjatë? Është e gjatë deri sa ne të bëjmë hapin e parë dhe të vendosim hapin e parë tonin në xhennet. Është një maratonë e gjatë. Andaj kërkohet durim. Kërkohet durim. Kërkohet shumë durim deri sa të arrim tek xhennetet e Allahut te baraka te baraka وتعالى Sigurisht se në këtë aspekt ka edhe shumë udhëzime tjera praktike, ka edhe shumë mekanizma dhe elemente të cilat na ndihmojnë, mirë po qëllimi ynë ishte të përmendim ato të cilat janë më të rëndësishmet që dietarët e Islamit i kanë përmendur me qëllim që ne ti kemi parasysh këto gjëra. E para, gjithmonë kemi kurështar dhe të kujdesemi të dimë se jemi brenda binarëve të rrugës së drejtë. E dyta. Vazhdimisht ta motivojmë veten dhe të gjejmë elemente inkurajuese që neve na japin energjinë e duhur që të vazhdojmë në rrugtimin tonë drejt Allahut. E treta, që për asnjë moment të mos na zbehet bindja dhe siguria jonë se ne jemi duke ecur në rrugën e drejtë dhe kjo është vetëm rruga e drejtë. Losim Allahun fuqi plot. Me ato lutjet e besimtarëve të devotshëm, o Zoti ynë, mos na devjo zemrat tona pasi që na pasi që na ke udhëzuar. O Zoti ynë, na mbosh zemrat tona me plot sabër dhe durim dhe na i forco këmbët tona deri sot të takohemi me ty e ne të jemi façevardh, e të knaqemi me knajcin dhe mirësit e tua, me shpërblimet që ti ke përgaditur, për besimtarët e sinqert e për të dashurit e ty, e tu, o Zotë ynë, në mëndësa gjennetin e firdausit, neve, për ndërit tanë dhe mbarë muslimanve. Të ndruar meqë, në takimin e radhës, uroj që qëtësia dhe më shira allaut tjetë mbi ju dhe familjet tuaja. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.